Banorët e komunave Novoselë, Qendër dhe Shushicë kanë bllokuar përsëri aksin rrugor nacional Vlorë-Sarand, duke protestuar paqësisht kundër ndarjes së re territoriale me 61 bashki. Sipas banorëve, nëpërmjet kësaj ndarje shërbimi nuk mbërin asnjëherë tek qytetari. Nuk jemi dakord sepse një shtrirje territoriale, një ndarje territoriale e tillë, siç është nga Vjosa deri në Llogara në një bashki të vetme, është e papranueshme për komunitetin ton. Është diçka që nuk zgjidh kurr asnjë lloj asnjë lloj shërbimi për komunitetin ton. Populli ka shumë probleme. Duke filluar që me prosinë e tokës, që akoma nuk është zgjidhur llogatun dhe është në përdorim dhe nuk mund të vazhdoj dhënia e tapive për çelësi të prosisë, ka shumë probleme për energjinë elektrike, ka probleme konflikte të ndryshme dhe më duket që sharaket themi që llogatundi të bashkohet me Vlorën. Kur është një mëzheqe, pujësia është në llogatund dhe Novoselë. Dhe jam i mendimit që llogatundi duhet të jetë një simjan, po ashtu dhe Novoselë. Me pankarta në duar, banorët kanë përshkuar aksin nacional Vlorë-Sarand, duke i bërë thirrje parlamentit dhe qeverisë të reagojë sa nuk është vonë.